për herë të parë në dirigjimin e teatrit. Zonja dhe zotrinj, Gjergj Kaçinari. Më fal, Arbana. Olta, ku të kam? Arbana, aty ku duhet jem? Tek pulti me Eduardin tim. Oh. Më fal, se kuptova pse më pyet ku jam, Eduard zemër lodhe. Unë nuk e di. Më fal Olta, çdo aty. Po si çdo, unë ky është vendi im, më fal. Unë më fal. Po. Olta, duhet të jesh në skenë. Jo, kemi jo. Një numër bashk pas pak, jo të regjia, Olta. Jo, unë duhet jem afër dashurisë time. Ska. Dhe Eduard, unë ty s'të kam thënë, por unë duhet të të bëjtë të të lumtur edhe... Eduard... Po po punon, moj. Jo, po dhe unë po punoj, më falë. Eduard, lutem, a mund të avësh pak dorën ke krarori im, sepse duhet jo. Të shikosh se si kam rajet e zemrës. Jo, jo. Arbana, të lutem, vetëm këtu mos ndërryt, të paktën. Të paktën. Eduard, jo, po ti, mira, tere. Eduard, kjo është për ty. Unë dua që... Qa është ajo, moj? Është një unazë, Arbana nuk e di pëse ndërryt. Qa unazë, moj? Moj, qërë ke, moj, qërë ke, sigur qërë po bëj. Eduard, unë dua të të ofroj, shiko, do të rish të hash me Arbanën, apo të pish me mua. Më thënë, kjo është, nuk e di të më thënë. Edhe mendo Arbana ti mos u mërzit, fëmijët do t'i lëm ty, mbaj ti. Okej, mirë, rregull. Mbaj ti. Faleminderit shumë. Jo, asgjë, do të thënë Eduard, të lutem, Arbana nuk e ke problem, ë? Jo. Aman, se mos bësh me nerva ti, se tani ty si di mas nervat Eduard, dhe mirë, ma mbaj çik mikrofonin Eduard, lutem. Se mbaj çik. Po lëre mos është në pul. Po, u bë me nerva jo, më duket, nuk u bërë, ë? Eduard, futë vetëm çik gishtin, vetëm një sekond. Të betohem. Ja, ja, iku, mbaroj. Arbana, vjen keq, por... Ska, Eduard. O, zot. Nuk e di, do prezantoj këtë këngë dhe të erë dhe aty Olta Daku. Po, e mori seriosisht kjo, ika, mirë, okej, më falë, okej, ika. Po, prezantoj këngë në radhës. Po, ju me këjeni, mo. Ta humbasësh vigjë.